Fotografitë e tij nuk ishin të zakonshme. Imazhet që solli zum vend në ballinat e medjave më të rëndësishme ndërkombëtare. Me aparatin e tij, Ron Haviv pasqyroi në mënyrë unike vuajtjet e njerëzve gjatë shpërthimit të luftrave në ish Jugosllavi. Sot, duke kujtuar atë periudhë, fotoreporterë amerikanë shprehet se puna e tyre pati ndikim të madh në tërheqjen e vëmendjes së komunitetit ndërkombëtar ndaj krimeve që po kryeshin në Ballkan. Kur lufta u përhap në Bosnje, me rrëthimin e Sarajevës, me punën që bëra në Bjelin dhe në kampet e burgimit, Tronpolje, Omarska, donse vetë nuk shkova në Omarska, por në Manjaq e vendet e tjera, bota filloi të tregonte me shumë interes. Gazetarët nisën të merrnin rol më aktiv, madje edhe më të ashpër, veçanërisht gjatë rrëthimit të Sarajevës, që kulmoi me intervistën e Christiane Amanpour me presidentin amerikan Bill Clinton, ku ajo praktikisht e sfidoi hapur për mosveprim. Gjithmonë kishte frikë se nëse lufta në Bosnjë nuk përfundonte shpejt, ajo do të përhapej në Kosovë dhe shumica mendonin se Kosova do të ishte konflikt më i rënd nga të gjithë. Pas Bosnjës, lufta shpërtheu edhe në Kosovë. Haviv, së bashku me disa kolegë të tjerë, mbuloi ngjarjet më të përgjakshme, nga masakra e Reçakut deri te rezistenca e Asharëve. Unë dhe kolegët e mi, duke raportuar nga Reçaku, te Asharët e ngjarjet e tjera, po u kujtonim Tony Blairit, Bill Clintonit dhe liderëve të tjerë që kishin negociuar paqen në Bosnjë, të cilët besonin se Milošević u kishte premtuar fundin e konfliktit, se në fakt asgjë nuk kishte përfunduar. Gjatë fushatës presidenciale amerikane të vitit 2000, pata mundësinë të kaloj pak kohë me zëvendës presidentin Al Gore. E pyeta pse reagimin dhe Kosovës, megjithse i ngadalshëm, ishte shumë i shpejtë se sa ndaj Bosnjës. Ai tha se kjo ishte pjesërisht merite e gazetarisë dhe deri diku e fotografisë, sepse ata po shihnin sërish të njëjta skena që kishin parë në Bosnjë për 4 vjet me radhë. Njerëz të ndryshëm, por ndërtesat, fytyrat dhe sidomos krimet e luftës ishin jashtëzakonisht të ngjashme. Kjo krijoi një ndjenjë faje dhe presioni që e bëri të pashmangshme ndërhyrjen në Kosovë. Materialet e fotoreporterit amerikan prej vitit 1991 deri në vitin 2000 u përdorën si dëshmi për ngritjen e akuzave dhe dënimin e kriminalëve të luftës në gjykatën ndërkombëtare në Hag. Gjatë karrierës si fotoreporter, Ron Haviv ka mbuluar më shumë se 25 konflikte nëpër botë.